Kalaja Rozafa prej kohësh vazhdon të jetë në errësirë totale dhe kjo dukuri duket se nuk do të marrë zgjidhje. Shpeshherë shton se ndriçimi do bëhej I mundur, por deri më tani nuk është realizuar asgjë. Kjo nuk është zgjedhje e duhur sepse në Kalajën Rozafa vizitorët mund ta shohin edhe në orët të vona të mbrëmjes, dhe ajo çfarë shohin lë shumë për të dëshiruar. Kalaja Rozafa është një prej destinacioneve kryesore të qytetit të Shkodrës nga vizitorë dhe turistë të huaj, ndaj kjo pamje dhe mungesë ndriçimi që I ofrohet nuk shërben as pak pozitivisht. Kalaja Rozafa nga njëra anë është një objekt historik me të cilën institucionet krenohen, qoftë për rritje të numrit të turistëve, por ajo që mbetet një problem për të zgjidhur është çështja e ndriçimit që duhet marrë masa sa më shpejt.